Mirë se vini në të ardhmen. Niveli juaj energjisë këtë muaj duket se nuk i përshtatet pritjeve tuaja. Pengesat duket se poshtohen dhe ju duket se nuk e keni motivimin për t'i kapërcyer ato. Nëse bëni pak durim dhe shfrytëzoni rastin duke shkuar nga dalë, duke marrë energji, pra duke karikuar bateritë tuaja, do të korni përfitima. Mund të jetë gjithashtu e nevojshme të mendoni se po përdorni kohën dhe energjin tuaj me mençuri. Pra duhet të shkoni nga dalë të mendoheni mirë para se t'i bëni veprimat. Planet e bëra mirë nuk ka se si të shkojnë keq, të cilat do t'i zbuloni për gjatë kësaj kohë. Ju ndoshta po ndjeni pak zemërim, pak zhgënjim, pasi planet tuaja nuk po shkojnë as gjikundi. Ju madje mund të mendoni se të tjerët po i pengojnë punët tuaja. Është më mirë të tregoni durim, pasi kanë arsye pengesat që janë paraqitur dhe do t'i keni të qarta pak më vonë. Këngulni sa më qetë që të jetë mundur, për disa projekte për shumë ose që janë aktivitetet sportive, ose duke shpenzuar energjin tuaj duke u marrë me artë, por shmangini rreziqet të paktën për gjatë kësaj kohë. Profesioni juaj, statusi në punë mund të jetë një nga arsyet e zhgënjimit, ka vonesa dhe pengesa. Disa juaj kanë penguar qëllimin ose drejtimin që doni të shkoni. Nuk ka shumë kuptim që ju të ngulni këmbë aty. Më mirë, shkoni qetë qetë, kaloni këtë kohë dhe pak më tutje do të shikoni dobine këtyre veprimave. Ju gjithashtu mund të bëheni dhe agresiv ndonjëherë dhe duke shpërthyer, por është një kohë e mirë për të tërhequr sesa për të rrezikuar, se nëse rrezikoni nuk do të përfitoni asnjë gjë. Kështu që është më mirë të qëndroni të qetë, të tërhequr, pa rrezikuar, pra shmangini rreziqet. Kjo do të përfshi, për shembull, vetë disiplinën, do të jeni të kënaqur që jeni përmbajtur në këtë kohë. Kjo është një energji që është më mirë të përdoret për veprime të tjera, pra për sport ose për art, për t'u argëtuar. Në fillim kjo mund të jetë vetëm një ide, po pastaj do të vazhdoni të merreni me artin ose sportin tuaj për gjatë kësaj kohë, pa u shqetësuar shumë. Dhe marrëdhëniet me partneri në këtë kohë mund të kenë pak shpërthime, si fikshe zjarra. Ju mund të mendoni gjërat janë jashtë kontrollit, çfarë po ndodh kështu, e mund të ndodhë që partneri juaj mund të dojë të shëtisë, ndoshta do më shumë romancë, po kjo mund të jetë që partneri juaj për shumë dhe ka të vështirë që të harojt kaluarën edhe po kalon disa ndryshime dhe partneri juaj në mendjen e ti, me gjitha të do t'i ka përseni këto gjëra që ndroni të gatshëm për të bërë kompromis, për të biseduar, për të qeni hapur, për të gjetur mënyra komunikimi të buta, që do me thënë jo në mënyra gjelozie ose veprime të intensiva ose reagime kompulsive të cilat do t'a vënë në siklet tjetrin. Përpiquni të gjeni gjuhën e përbashkët të shprehni dashuri dhe respekt. Kjo do të ishte një mënyrë e mirë për të kaluar këtë kohë sa më mirë. Keni parasysh që të kujdeseni shumë për paratë tuaja, të mbani shënime, sepse në këtë kohë do t'a keni pak të vështirë nga financat, dhe për shkak të gjëndjes tuaj emocionale, ndoshta edhe shëndeti mund të jetë pak i dobët, pra përpiquni që të kujdeseni për vetën duke bërë ushtrime ose duke pirë vitamina, gjëra. Dhe si do ta bëni ju rregullimin e marrëdhënies tuaj me këtë personin tuaj të dashur, do gjeni mënyra për ta bërë atë marrëdhënie kuptim plot. Do jeni me zemër të hapur, do jeni të ndershëm,
të komunikoni, të keni aftësim për të rehatuar tjetrin, për të ndryshuar, për të kuptuar, dhe ju e keni atë aftësi se me ardhin e eklipsit diellor do të keni mundësi për të parë më mirë, do të keni dritë. Ky muaj do të ketë dritë në jetën tuaj, do të njihni ato dhuratat tuaja shpirtërore, do ndani gëzimet të tjerët, do kuptoni emocionet të tjetrit. Dhe unë kam shumë besim në shënjën tuaj për shkak se është një shënjë emocionale që kujdeset shumë për shpinë, kujdeset shumë për njerëzit e dashur dhe i bën gjërat me gjithë shpirt. Dhe kjo është mënyra se si ju do të veproni dhe që do dalë në pak të muajt.